تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فلندريم ذلاف دريمة تاكوين وتم الله تبارك وتعالى صلوات ذا سلامة شوفشين پر تدرگوارين تي محمد صلى الله عليه وسلم پر فاميلين تي پر شوكت تي سيدا پر تجيث اتا چين ديكين روغن تيوري درين ديتن اجوكيميت نوهين فلزر تندروار واجدوين مرسالن الشيخ تندروار شيخ عبد الله ابن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى، التي تلاهت أثر التمسك بالسنة عند أوقات الفتن تندكيمي تشكاد بوي كابيا پس سنتيت ن كوهرات فتنس. ن مسيمي نديشم ديسكوتوام ذا فولم پر تري بيك پر دومثانيا نفيالس سنة ذا دومثانيا نفيالس فتنة. Përmendëm disa argumente që urdhërojnë për kapjen pasunetit të dërguarit të Allahu sallallahu aleyhi wasallam dhe disa argumente që paralajmërojnë nga fitnet. Pika e sotme është ajo që ka tituluar Shejhu Hafidhahullah Bejanu Kemali Sharia, pra sharim rreth për sosmërisë shëriatit. Sa i përket kësaj, shejhu fillimisht përmend një hadith nga Abdillah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, se një njeri e ka pyetur atë radhiyallahu anhu dhe i ka thënë: hadithna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi at-Tawrah tadhakara min sifatihi an Allah ta'ala lan yakhbidahu hatta yuqima bihi al-millata al-awja'a fayaqulu la ilaha illa Allah. Pra kur njëri prej sahabëve ka pyetur rreth të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam në Teurat, pra si është përshkruar ai sallallahu alaihi wasallam atje, u ka përmendur disa sifate dhe prej tyre, pra veçorive që ka përmendur, ka thënë se Allahu nuk do ta marrë atë, pra nuk do të vdes derisa ta çojë pra në vend fjalën la ilaha illa Allah. Dhe dihet se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk është larguar nga dynjaja përvec se e ka përsos e kësaj feje, e ka quar pra risalen, shpalljen në vend dhe emanetin në vend, i ka këshiluar njerëzit dhe ka bërë gjihad të madh në rrugë të Allahut dhe mund të madh salavatullahi wa salamuhu alaih. Dhe këtë e ka dëshmuar edhe Allahu te baraka wa taala në librin e tij, ku ka thënë: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. رسوت أم پر يو پر سوسا فن توي ذا اپلوتسوفا ذن تيم تيم اندا يوش ذا زجوضا پر يو إسلام ف. پاشتو كتا اكان دشموار ذا صحابت رضوان الله عليهم në shumë hadithe, në njerin që përmend shejhu është hadithi ku ka thënë sallallahu alaihi wasallam: taraktu fikum ma lan tadhillu in i'tasamtum bihi kitab Allah wa antum tus'aluna anni famadha antum qailun. Ka
قالوا نشهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت. فيشير صلى الله عليه وسلم بأصبعه الشريفة إلى السماء ويقول: اللهم اشهد، ألا هل بلغت؟ اللهم اشهد 3 مرات. فنكت حديث كثاني درغوري الله صلى الله عليه وسلم وكملان يوفى ديشكا چنوك دوت همبني نسكابني پاساي dhe ka thënë librin e Allahut, dhe më pas ju ka thënë sahabëve, ju do të pyetini rreth meje, dhe çdo të thoni, kanë thënë sahabët, ridwanullahi alejhim, nashhadu annaka qad ballaght, pra dëshmojmë se ti e ke quar pra në vend amanetin dhe shpalljen. Në këtë rast i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam do ta ngrit gishtin e tij ka qielli dhe do thot: Allahumma shhad, pra o Allah, dëshmo, ela hel bellagt, pra aja kam quar këtë në vend, Allahum me shhed. Dhe në disa riajet e tjera, sahabët përgjigjen dhe thonë: naam, kad bellagt, po pra e ke quar në vend. Po ashtu transmeton Ibn Gjerir në tefsirin e ti me senet Hasan, thot Shejhu Hafidhahullah, se një njeri i erdhi Ebil Alijes, rahimahullahu ta'ala, dhe i tha: ja imam, mas siratul mustaqim, pra o imam, qësh rruga e drejt, kush është siratul mustaqim? A i tha, rahimahullah, huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu min ba'dihi Abu Bakr wa Umar, pra rruga e drejt është i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe dy sahabët pas ti, Abu Bakri dhe Umeri. Dhe ky njeri shkoi tek Hasan el Basri, rahimahullah, dhe i tregoj se si është përgjigjur Ebul Alija, rahimahullah. Dhe në këtë rast, el-Hasan el-Basri, rahimahullah, tha: sadaka Ebul Alija wa nasah, pra ka thënë të vërtetën dhe ka këshiluar. Thot shejhu: fel muradu ennehu in aratte en jahdia kallahu ila siratil mustaqim, fel zem sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama tuhda, wasir ala tariqati ashabihi min ba'dihi, ala rasihim Abu Bakr wa Umar radiyallahu anhuma. Pra për qëllim është se nëse do që të udhëzoj Allahu në rrugën e drejt, atëherë kapu pas sunetit të të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam, kështu do të udhëzohesh dhe ec në rrugën e sahabëve të tij ridwanullahi alaihim, që kanë qenë pas ti, pra dhe në krye të tyre Abu Bakri dhe Umeri radiyallahu anhuma. Pra kjo është, apo ky është shëriati i përsosur me cilën ka ardhur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në formën më të pastërt dhe e kalën si të tilë, pra si të pastërt, la jezighu anha illa halik, nuk devijon prej saj asnjë përveç se shkatrohet. Dhe nuk ka khair pa të cilin, pra dhe nuk ka khair që nuk na ka lajmëruar i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam rreth ti, qoftë ky që ka të bëjë me dunjan apo ahiretin. Dhe po ashtu nuk ka sherr përveç se na ka paralajmëruar prej ti, qoftë ky nëse ka të bëjë me dunjan apo ahiretin. Dhe këtë më së bukuri e ka përmbledhur siç thotë Sheikhu Ibnul Qayyim rahimahullah në librin e tij I'lam al-muwaqqi'in, ku flet rreth kësaj pike, rreth përsosshmërisë së shariatit, dhe thot rahimahullah: wa qad tufiya rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa 'allamahum kulla shay'in hatta adab at-takhalli wa adab al-jima' wan-nawm wal-qiyam wal-qu'ud. Pra ka ndërruar jetë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe na ka mësuar pra çdo gjë, saqë edhe etikën e kryerjes së nevojës dhe etikën e të fjeturit me gruan, etikën e gjumit, etikën e qëndrimit në këmbë dhe uljes, wal akli wash shurbi war rukubi wan nuzul, etikën e të ngranurit, pijes, hipjes, zbritjes, was safari wal iqamati was samti wal kalam, udhëtimit pra apo qëndrimit, heshtjes apo të folurit, wal uzleti, wal khultati, wal ghina, wal faqr, vetmis apo përzierjes,
pasuris apo fukaralëkut, wassihati wal marad, pra shëndetit dhe smundjes, wa gjemija ahkami l'hajati wal maut, dhe gjitha normat që kanë të bëj, që kanë të bëjnë pra me jetën dhe vdekjen, wa wasafa lehumu la arsha wal kursi, wal malaikata wal gjinna wal nara wal gjenna, wa jom al kijameti wa ma fihi hatta ka ennehu jarah. Pra dhe po ashtua ka përshkruar, dërguari Allahu sallallahu aleyhi wasallam atyre sahabëve dhe neve, arshin dhe kursijin, malaikat, gjinët, zjarin dhe gjennetin, ditën e kiametit dhe gjdo të ndodh në të, si kurse ta kemi parë. Fa arrafahum ma'budahum wa ilahahum, atemme ta'rifin hatta ka ennehum jaraunahu, o ju shahidunahu bi ausafi kemalihi. Pra, i ka njoftuar ata me të adhuruarin e tyre dhe ka plotësuar këtë, sa që si kurse ta shohin atë të barake wa ta'ala me veqërit e ti të përsosura. Wa arrafahumul enbija e wa umemahum, wa ma gjara lehum. Pra, i ka, wa ka mësuar sahabëve profetët dhe popujt e tyre dhe që kanë ndodhur me ta, ka ennehum, ka nu bejnehum, si kurse tishin mes tyre, wa arrafahum min turukil khejri wa shër, wa ka të reguar pra rrugët e khejrit dhe shërrit, wa min ahwalil mauti wa ma jekunu ba'dahu fil barzah, rreth asaj vdekjes pra dhe asaj që do të ndodhë pasaj në jetën e barzahit, min an naimi wal adhabi lir ruhi wal beden, pra prej të mirave dhe dënimit që do t'i ndodhin shpirtit dhe trupit, wa kadhalika arrafahum min adillati tauhidi, pra u ka treguar dhe i ka mësuar atyre argumentet e tauhidit, wa raddi ala jami'i firaqi ahli al-kufri wa al-dalal, dhe refuzimit të gjitha grupeve të mosbesimtarëve dhe njerëzve të humbur, wa kadhalika arrafahum min makayid al-hurub wa liqa'i l'aduwi wa turukin nasri, ma law alimuhu wa amilu bihi wa ra'auhu haqqa riayatihi, lam yakum lahum aduun abada. Pra po ashtu ka mësuar kurthet e luftës, takimin me armikun, rrugët, se si shkon njeri u deri të këfitimi, si kurse ti mësonin dhe të vepronin si pas tyre, dhe tishin të kujdesur ashtu si gjduhet, nuk do t'u dilte atyre bal as një armik. Wa këdhalika arrafahum min mekajidi iblisa, wa turukihi latija atihim minha, pra wa ka të reguar kurthet e iblisit dhe rrugën nga u vjen aji, wa ma jetë harrazune bihi min kejdihi wa mekrih, si të mbrohen pra nga kurthet e ti, wa ma jetë faune bihi sharrah, si të alargojnë sherrin e ti, وكذلك عرفهم من احوال نصوف نفوسهم واوصافها فاوكات رغوار دو كافول رث veteve të tyre dhe veçorive të saj. وكذلك عرفهم من امور معاشهم ما لو علموه وعملوه لاستقامت لهم دنياهم اعظم استقامه. فذا باشتو وكمسور atyre çështjet e jetës, si kurse ti mësonin dhe të vepronin si pas tyre, do të drejtohesht e për ta dynjaja pra istikameten adhime, adhame istikame pra një drejtim madhështor. Dhe me kaq përfundon edhe fjala e Ibnul Qayyim, rahimahullahu ta'ala, të cilën e ka përmendu Sheikh Abdullah al-Bukhari, hafidhahullah. Thot Sheikhu, të ma bëkje min emri dunja wal akhira, ma bejenahu lana Rasulullahi sallallahu aleyhi sallam, nuk kanë ngelur as një qështje prej dunjas dhe akhiretit, të cilën nuk në ka treguar dhe nuk në ka sharuar neve i dërguar i Allahu sallallahu aleyhi sallam, nuk kanë ngelur as gjë, as edhe një ngrimës, gjdo gjë është sharuar, mirë po të pakt janë ata cilët mendojnë, meditojnë dhe përkujtojnë, wala haula wala kuwata illa billah. Po ashtu thot Shejhu se kapja pasunetit të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam në të ka khair të madh, pra pasi që veprat tua pajtohen me veprat dhe me shpalljen me të cilën ka ardhur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, sikurse ka thënë Allahu tebaraka ve teala,
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى dhe nuk flet pra prej endjes së vete, me të vërtet pra ajo që e thot është wahjun juha, shpalje që i shpalet ati. Thot që i hufen të bihja Abdullah, wahdhar min mukhalefeti hedji Rasulillahi sallallahu aleyhi wasallam, fi dakikil umuri wa gjeliliha, pra i kujdes që morobi Allahut, dhe bëj kujdes nga kundërshtimi i udhëzimit të të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam, pra në çdo çështje të gjëra dhe të përgjithshme apo të detajshme dhe të ngushta. Çdo më thën pra të kapurit pas sunetit thotë shejhu at-tamassuku biha huwa ta'allumuha wa fiqhiha litakuna ala ilmin wa ta'mala bil ilmi ala wajhin sahih. Pra të kapesh pas sunetit, ajo kapje është që ta mësosh sunetin e të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam, ta kuptosh atë që t'jesh në diturit plot dhe të veprosh me këtë dituri në mënyrë të sakt. Pika tjetër për cilën flet shejhu hafidhahullah është ajo që ka tituluar min atharit të mesuki bisunneh, pra disa athar dhe disa ndikime që ka kapja pas sunetit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Thot që ka athare të shumta, prej tyre është sa i cili kapet pas sunetit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam udhëzohet dhe shpëton prej dalaletit dhe prej devijimit në të cilin kanë rënë shumë njerëz. Dhe përmend shehu se kaloi fjala e Ibn al-Qayyim rahimahullah, ku tregonte se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na i ka treguar neve rrugët e dalaletit për të mbrojtur prej tyre dhe po ashtu rrugët e kufrit për të mbrojtur nga ajo. Dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam siç tham, ka thënë në hadith: "Taraktu fikum ma lan tadhillu in i'tasamtum bihi kitab Allah", pra u kam lënë juve diçka që nuk do të humbasni nëse kapeni pas ti librin e Allahut, thot shejhu. Dhe në të, pra në librin e Allahut, Allahu te baraka ve taala ka urdhëruar që ta ndjekim të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, siç përmendëm edhe dje në ajetin ku Allahu te baraka ve taala ka thënë: "Wa in tuti'uhu tahtadu", nëse ju i bindeni atij do të udhëzoheni, thot shejhu. Fa'allaqa al-hidayata bi ta'atihi sallallahu alaihi wasallam, pra ka lidhur udhëzimin me bindjen ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Të thot: "Wa innal fitana kathiratun wa khatira, wa min dhalika fitnatu ad-dajjal", apo "wa min dhalika fitnatu ad-dajjal", pra fitnat janë të shumta dhe mjaft të rrezikshme, dhe prej tyre dhe prej fitneve më të mëdha po ashtu është edhe fitneja e Dejjalit. Dhe përmbledhja e kësaj fitneje ose ai do të shfaqet pra me xhennet dhe zjarr, në të cilën apo me të cilën do t'i testoj njerëzit, do të qëndrojnë në tokë 40 ditë, një ditë sa një vit, tjetra sa një muaj, tjetra sa një javë dhe të tjera ditë të zakonshme. Dhe do dal një burr prej ehlul Medine, prej Medinasve, apo një djalosh, dhe kur ta takoj atë do t'i thot Dejjali: "Ma taqulu fiyya", pra çtu apo çmendim keti për mu. Do të tregoj djaloshi se ai bën kufër ndaj Dejjalit dhe nuk i beson atij. Në këtë rast Dejjali do ta ndaj në dysh dhe do të kaloj përmes trupit të tij dhe më pas do ta kthej në formën në të cilën ka qenë. Pra i shëndosh dhe do t'i thot: "Çmendim ke për mua tash?" Djaloshi do të thot: "Mes det të bika illa kufrën", pra nuk më ështuar asgjë për ty për posë se kufër, pra dhe mohim më i madh. Tia i cili, apo për cilin nga ka lajmruar, i dërguar i Allahu sallallahu aleyhi wasallam. Në këtë rast ai do të mundohet që ta vras, pra për së dyti herë, mirë po nuk do të mundet. Thot që i hufeha dhe shab, hua minat ta ifet il mansurati wal firkatin na gjia, احتج على ضلال هذا الدجال العظيم الذي فتن الناس بمنهج النبي صلى الله عليه وسلم وبحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Pra këtë djalosh e kam brojtur, apo këtë djalosh ka qenë prej grupit shpëtimtar
i cili ja ka ngrit argumentin Dejjalit, pra në cilin, në fitnën e cilit kanë rënë njerëz të shumtë apo do të bien njerëz të shumtë me menhexhin profetik të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ja ka ngritur argumentin me hadith. Andaj thot shejhu, fefi luzumi sunneti tahsilul hidaya apo tahsilun lil hidaya, pra në kapjen pas sunetit është udhëzimi. Wa amnun min az-zayghi wadh-dhalalah, dhe siguri nga devijimi dhe dalaleti. Dhe përmend atë që kanë zjerë e Darimi me senet të sakt, se el imam e Zuhri, rahimahullah, ka thënë, kane men madha min ulema ina jakul, el i'tisamu bis sunneti najat. Pra ka thënë e Zuhri, rahimahullah, djetarët që ishin para neve, apo djetarët tanë që ishin para neve, thoshin kapja pas sunetit është shpëtimi. Wa kala imamu daril hijrati Malik ibn Anasin, rahimahullah, e sunnetu mithla sefinati Nuh, men rakibaha neja, o men të khallafa anha halak. Dhe ka thënë Malik ibn Anas, rahimahullah, sunneti është si kurse anija e Nuhit, a i cili hipnë të, pra e ndjek sunetin do shpëtoj, dhe i cili e kundërshton atë do shkatërrohet. Po ashtu, për ndikimeve që ka të kapurit apo kapja pas sunetit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, është ajo që thot shejhu, enel mutamassika bis sunneti bi haqqin ma'sumun bi idhnillah, pra i cili kapet pas sunetit është i mbrojtur me lejen e Allahut. Wa aminun min al-uqu'i fi al-ikhtilafi wal-firqati al-madhmumin, pra dhe është i sigurt nga rënja në ikhtilaf dhe nga rënja në përçarjet që kanë ardhur apo në grupacionet e nënçmuara. Dhe thotë se argumentet e Kuranit dhe Sunetit urdhërojnë për të bashkuar në hak dhe për të mos u përçar, të emuru bilijtimai alel haki bil hak, pra urdhërojnë që të bashkohemi në hak me hak, si kurse ka thënë gjelle fi ulah, wa atasimu bi hablillahi gjemian, wa la të farraku, pra dhe kapuni pas litarit të Allahut të gjithë, dhe mos u përçani, dhe dhjet se litari Allahut, si që kanë thënë mufesiret, është libri Allahut të baraka wa ta'ala, po edhe sunetit të dërguarit të ti, sallallahu aleyhi wasallam. Dhe në një ajet më pas, në këtë surë, surën Al-Imran, Allahu të baraka wa ta'ala ka thënë, wal të kun minkum ummetun, jedëuna ila l-khajr, pra dhe let ketë prej juve njerës që thërasin ka khajri. Në një hadith ka thënë, sallallahu aleyhi wa sallam, pas lezimit të këti ajeti, ittiba'u l-Qur'ani wa sunneti, pra khajri, cilët thërasin në khajr, cilët thërasin në pasimin e Kuranit dhe pasimin e sunetit tim. Po ashtu përmend shejhu hafidhahullah ajetin ku Allahu te baraka wa taala ka thën, wa la takunu min al mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, dhe mos jeni prej mushrikve, prej atyre të cilve e kanë përçar fen e tyre dhe janë bër grupacione. Po ashtu ka thën subhanahu wa taala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, pra dhe kjo është rruga ime e drejt, andaj ndiqeni atë dhe mos i ndiqni rrugicat cilët pra u përçajnë juve nga rruga e drejt. ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, kështu pra u kanë këshilluar dhe u ka ardhur këshilla që të jeni apo të bëheni të devotshëm. Po ashtu ka thënë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yarda lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa yakrahu lakum qila kathrata as-su'al wa ida'ata al-mal, ra Allahu është i kënaqur me ju me tre gjëra dhe i urren prej juve tre gjëra, është i kënaqur me ju kur ju e adhuroni atë të baraka wa ta'ala dhe nuk i bëni ati shirk, dhe kur kapeni pas litarit të Allahut të baraka wa ta'ala të gjithë dhe nuk përçaheni, dhe urren subhanahu wa ta'ala
tila wa kal, pra thashe themet, pytjet e shumta dhe humbjen e pasuris, pra mos vlerësimin e saj duke e keqpërdorur. Po ashtu thot Shejhu, se prej shenjave të njerëzve të dalaletit dhe njerëzve të epshit është përçarja dhe largimi i tyre prej hakut dhe prej njerëzve të hakut, si kurse ka thënë Allahu te baraka ve teala në ajetin që përmendem, inna alladhina farraku dinahum wa kanu shia'an lasta minhum fi shay, pra ata cilët e përçan fen e tyre dhe u bën grupe, lasta minhum fi shay, pra ti o Muhammed nuk ke kurfar përgjithësi ndaj tyre. Dhe gjithashtu ka thënë Allahu te baraka ve teala duke ju drejtuar ehle kitabit, ja ehle kitabi, qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir, qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul as-salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Pra o njerëzit e kitabit, u ka ardhur juve i dërguari ynë që asharon juve shumë gjëra që u janë fshehur në librin tuaj dhe falë shumë, u ka ardhur juve prej Allahut nur, drit dhe një libër i qartë me cilin Allahu i udhëzon pra ata cilët ndjekin knatësin e ti të baraka wa ta'ala ka rrugët e shpëtimit dhe i nxjerr ata prej errësirave në drit me lejen e ti dhe i udhëzon në rrugë të drejtë. Ka thënë al-imam ibn Jarir rahimahullah në tefsirin e ti në këtë ajet, qad jaakum min Allahi nuru wa kitabun mubin, pra u ka ardhur për juve prej Allahu drit dhe një libër i qartë, ja'ni bin nuri Muhammeden sallallahu alaihi wasallam, alladhi maha Allahu bihi shirka wa adhara bihi tawhida, fa huwa nurun liman istanara bihi. Pra për qëllim me fjalën drit është Muhamedi salavatullahi wa salamuhu alejh, me cilin Allahu e ka fshir shirkun dhe ka shfaqur të uhidin, a është drit për ata cilet pra e ndjekin atë. Dhe tha Shejhu, ka thënë Allahu te baraka ve teala pashu në këtë ajet, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhnih, pra i dhe nxjerr ata prej errësirave në drit, jamaa adh-dhulumat wa afrada an-nur, pra ka përmendur errësirën në form shumëse, pra errësira dhe ka përmendur në form njëjes fjalën dritë, pasi që errësira dhe devijimet janë të shumta, grupacionet cilat e kundërshtojnë sunetin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam janë të shumta, thotë që i hudisa thrasin drejt kufrit, të tjerë i shajnë sahabët apo e prekin nderin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe për këtë ka thënë ai sallallahu alaihi wasallam, fasa yara ikhtilafa, pra ai cili do të jetojë pas meje prej jush do të shoh ikhtilafa, dhe më pas e ka siguruar këtë e kadaha me fjalën kethira, pra ikhtilaf të shumt, dhe ka thënë fa aleikum bi sunnati, pra ka dhënë ka treguar rrugën e shpëtimit prej këtyre fitneve, Allahu na ruajt. Dhe në el-khatime, pra në përfundim, Shejhu përmend atë që ka ardhur nga hadithi i Jabir radiallahu anhu, se i dërguari Allahu sallallahu aleyhi wasallam, kur e mbante hutben, e mbante atë në një trung të një druni, apo të një nakhle palme, dhe një grua apo një burr prej ansarve i than, ela nasna'u laka minbaran ya Rasulullah, atë të bëjmë një minber, o i dërguari Allahut, ka thënë sallallahu alaihi wasallam, in shi'tum, pra nëse doni, falamma kana fil jumu'ati allati talat qad sana'u al minbara, pra në gjumën e ardhshme ja kanë dërtuar një minber dhe ka hyrë në të i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe ka dëgjuar një zë dhe një të qar e cila vinte pra nga ai dru apo nga ajo nakhle. Në këtë rast ka zbritur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe ka afruar ka vetja ti, thot as-sahabi Jabir radhiyallahu anhu, ta'unnu anina as-sabi alladhi yusakkan,
pra ka qar një të qartë të një fëmije i cili qetësohet pra nga prindi i ti. Në këtë rast ka thënë sallallahu aleyhi wasallam, fa kanet tebki lima kanet tesma'u min adh-dhikri indaha, pra ka qar për arsye të dhikrit që ka dëgjuar pra kur e ka mbajt hutben në të. Çdo herë al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullahu kur e ka përmendur këtë hadith ka qar dhe ka thënë, o ju musliman, një dru që çan nga mallëngjimi të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, o musliman, ju jeni më parimor që të mallëngjeheni për të, sallallahu alaihi wasallam. Andaj thot shejhu, është obligim për ne që të ndjekim sunetin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në hare dhe në vështirësi, në kohë fitnesh dhe në kohë të tjera. Ky pra ka qenë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam imami njerëzve të devotshëm dhe ka bërë durim dhe ka hasur dëm, njëjtë po ashtu sahabët pas ti dhe njëjtë po ashtu imamlarët pas tyre, si kurse Imam Ahmed rahimahullah, imamu ehli sunneti wal gjemaa, sa dëm të madh ka hasur në rrugë të Allahut, pra është goditur me kamgjik, është burgosur, sa që edhe gjuajtësi vet i ka thënë, si kurse të gjuhesh të një deve në këtë mënyrë do të vdiste, dhe i thoshte, rahimahullah, ma hua illa sautun fethanin, thumë me la të shur. Pra, një saut, një herë, dy herë dhe më pas nuk djen gjë, dhe kjo, rahimahullah, nga rivanosja dhe nga dhimbja e madhe që ka pasur. Pra, sa durin të madh ka bërë ky imam, dhe për këtë edhe përmendet emri i ti dhe po ashtu suneti për cilin ka luftuar dhe e ka mbrojtur, rahimahullah. Njëjtë thot shejhu, po ashtu është edhe Ibn Tejmije, rahimahullah, i cili ka hasur dëm të madh, është burgosur disa herë, pra në Kala, në Egjipt e vendet e tjera, sa që përmend vëllau i ti në Al-Bidaya wa An-Nihaya, dhe ka thënë, khatemtu ana wa akhi, shejh al-Islami al-Qur'ane, ti sijnëti l-akhirati 80 khatmeten, pra kur ishim në burgimin e fundit me vllahun tim Sheikh al-Islam ibn Taymija rahimahullah, kemi bër khatme 80 her. Hatta shara'na fil wahidati wa 80, derisa filluam me khatmen e 81 ila an balagha inda qawlihi ta'ala, derisa mbërriti në fjalën e Allahut te baraka wa ta'ala, inna al-muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, qal fa kharajat ruhuhu 'indaha, pra me të vërtet të devotshmit do të jenë në xhennete dhe në lumein, në vendin e të mirave të Allahut te baraka wa taala dhe shpërblimeve të tij, ku nuk i bëhet pra ati mëkat dhe tek sunduesi dhe tek ai që e bën caktimin, dhe ka thënë vllau i tij, dhe kur e ka lexuar pra këtë ajet i ka dalur ati shpirti rahimahullah dhe ka ndërruar jetë. Pra dhe kjo sura është suratul Qamar në gjuzin 27. Së fund mi thot shejhu, pra për këta njerëz, për këta imamlar, rijalun përmend pra ajetin ku Allahu te baraka ve taala ka thën, rijalun sadaku ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir, pra burra sinqert deri në fund në besën që ja kanë dhën Allahut pra te baraka ve taala, ka prej tyre që kanë vdekur dhe të tjerë që presim. Me kaç përfundon edhe ky mësim dhe kjo risale, po ashtu edhe ky seminar. Elus Allahun të baraka wa ta'ala ta bëj atë që është thënë të dobishme për gjithne. Elus Allahun të baraka wa ta'ala t'i shpërblej hoxalarët tanë me shpërblimet e ti më të mira, për gjithë mundin që kanë dhënë, për gjithë uthtimin që kanë bërë dhe vështirësit që kanë hasur. Elus Allahun të baraka wa ta'ala en jahti me alejna wa alejkum bil khair, pra të na jap neve dhe juve përfundim të khairit, në nësaluhu të baraka wa ta'ala në ju thëbita na ala sunnah, të na fërcojnëve në sunnetin e të dërguarit të ti sallallahu aleyhi wa sallam, wa në ju gjennibën al fitana ma dhahara minha wa ma batan,
dhe të në largoj nga fitnet të dukshmet apo të fshehurat. Innahu semi'un mujibu dua. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Sallama tasliman kathira. Ta'allam ala al-ulama hatta ta'rif al-islam sahihan.